Gjithë shteti në ajër si parajoj miliona në 2 muaj për bilet avioni, institucionet në garë për të shpërdoruar parat që te pruan. Afati i fundit së vitit buxhetor po shtyn institucionet që të shpenzojnë pa esap fondet që u kanë mbetur gjatë gjithë vitit, të cilat në fakt duhet ishin shpenzuar në mënyrë rigoroze përmes projekteve të mirë menduara. Por kjo nuk ka ndodhur dhe Ministri së Financave u desh të rishpërndante 460 miliard lek të cilat tashmë duhet të shpenzohen për 2 muaj të mbetur të vitit buxhetor 2023. Nisur prej kësaj situate të krijuar, duket se shumë institucione publike janë vënë në garë për të prerë bileta me qëllim daljen jashtë shtetit me argumentin se kjo bëhet në shërbim të detyrës së tyre. Nga vëzhgimet në faqet e para të Agjencisë së Prokurimeve Publike, duke konstatuar se më shumë se 70% e procedurave të tenderuara pikërisht blerje biletash për jashtë shtetit, duhet të ndodhte ndryshe në fakt. Ato para që kanë mbetur pa u shpenzuar gjatë 10 muajve të parë të vitit 2023, institucionet duhet i shpenzonin zgjuar dhe jo për bileta avioni, cilat një pjesë mund të jenë të nevojshme, por nuk ka logjik për të gjitha rrugët për punë të kenë dalë pikërisht gjatë nëntorit e dhjetorit dhe pikërisht tani që kanë tepruar shumë para pa shpenzuar nga buxheti 2023.